Nga Macedonia e Veriut në Sloveni, futbolisti nga Kosova Lart Sadrio është transferuar te ekipi Mura nga Shkëndija e Tetovës. 21 vjeçari për klan Kosova tregoi detajet e kalimit të tij në futbollin sloven. Kemi postë një ofertë të tjera, po me menaxherin e kemi shqyrtuar dhe kemi menuar televizia më e mirë e mundshme ka më kom për te Mura në kampionatin sloven, ku dihet që është një futboll mjaft i mirë dhe mjaft perspektiv. Duke marrë parasysh se gjitha ekipet jokin për varësi dhe shans fitor dhe tri që më tregu veten edhe më boha për fora në karrierë. Mbrojtës i tutje shtoi se është shumë i motivuar dhe pret të zhvillohet edhe më shumë si futbollist pranë klubit Mura. Kisha dorë që sa më shpejt ambientohem me ekipën dhe sa më shpejt hyj në ritmin e pasi që dallon pak ritmi me ligën slovene aty ku kam qenë. Duhet që sa më shpejt të marr veten edhe të futem në ritëm me klubin, edhe të arrijmë objektivat e klubit që janë dalja në Evropë dhe pse jo të shpallemi kampion. Ish futbollisti Skënderbeu dhe së fundi Shkëndis është i bindur se ky transfer do t'i hap dyert edhe te kombëtarja A e Kosovës. Sa, unë mendoj që kjo për mua ka më qenë një motiv plus që këto më dhon maksimumin në arritje sa më shpejt vendin e titullarit edhe me prit ftesë për kombëtarët. A është një sen që shijohet, është një sen i jashtëzakonshëm që më dhe besoj që me performancë edhe nëse arrit më epitetin e titullarit këto besoj që pse jo të pres ftesë edhe nga kombëtarja. Lart Sadrio është reprezentues i rregullt i kombëtarës së Kosovës nga grup moshat 16 deri në 21 vjeç, duke numëruar 26 paraqitje. Te klubi sloven Mura, Sadrio do ta gjejë edhe futbollistin tjetër nga Kosova, Mirlin Daku.